Ake dilema, se... dilema Halil, dhe këtu kjo pesë, po. Dhe njohja e pesës Halil, ose pesëja që e një Kosovën, realisht, ja jep rrugën e pak thyshme, pavarësisë Kosovës. Kush garanton pushponjën të azom? Hajde tjera, për themi bashkimi evropiane, amerikante, për Sponja është pak ma problematike. A mund ta paragjykojmë që Sponja do të thotë po? Halil, unë të njëjtën sigur Spania ti, që mund ta bllokoj shembull Kosovën në NATO. Unë sigur Halil jam skeptik. Për çfarë? Që Spania, unë më shumë jam skeptik për Çiprën, me thënë drejtën, sa për Spanjën. Por Çipri është vendi i vogël i parancëshëm në këtë histori. Po Çipri, unë besoj që nëse thot Greqia, e nëse një Greqia, Çipri shkon në paket. Nuk e di, nuk muj me thënë se... Ose s'po ku ndikimi grek është i parë aty. Informatat kryesore që janë për këtë momentin, problem nuk është Spanja, është Çipri. Edhe pse është vend i vogël. Është Çipri. Intereson kjo. Është Çipri. Problemi kryesor që ka pesja ka Çiprin. Ka ata i kanë problemet të cilat realisht janë të mbrashme dhe duhet me i kuptu Çiprin. Realisht se çfarë mund t'i ndodha asaj në rast se e krijon presedanin. Por, nëse Serbia në nënshkruan marrëveshjen, edhe Kosova në nënshkruan marrëveshjen, unë nuk besoj kur që Spanja mund të konfliktohet me Francën, Gjermaninë dhe Amerikën dhe ta prish unitetin evropian duke mos e njoftë Kosovën. Ba të na mendu në analizën tonë dhe që ka nëse. Bon, pak hipotetikisht po flasim, po ne nuk kemi ande letër, po mendoj dokument zyrtare, s'kemi qëndrime zyrtare të Zotit Kurti dhe Zotit Vučić. Ka nëse Serbia i thot po marrëveshjes, e unë mendoj që çdo marrëveshje cila nuk e përfshin njohjen reciproke Serbia do t'i thot po, në qëto rrethona, kurse nëse Kosova i thot jo, çka mund të ndodhë me fatin e Kosovës, a kemi ndodhë? Çka ta merr mendja ty, Halil, që mund të ndodhë? Unë po mendoj që Zoti Kurti ka me nënshkru, do thonë, marrëveshjen. Por, e kam dilemën që kanë nese, do thonë. Marrëveshjen e ke fjallën për marrëveshjen për të hyrë në dialog, apo marrëveshje përfundimtare që... Kurti asnjëherë nuk është manga dialogu. Tash, temi korekt, do thonë, Kurti ka shku në dialog. Po, së që ka fatur një proces ongojnë, kështu duke ndodhën në dialog. Unë po mendoj që nëse është marrëveshje aqajo për cilën kogjoqartë më do këte ka fullë Escobar, unë mendoj se qeveria Kosovës ka si Zoti Kurti si e kuptove marrëveshjen nga Zoti Escobar? Si mendoj? Praktikisht, kom disa paqartësi,